Nesër na pret më e keqja, sapo doli parashikimi, merrni masat. Si në periudhën e dimrit që ndodhemi, një tjetër ditë e ftohtë na pret nesër. Por përse kjo? Ashtu si dhe sot dhe për ditën e nesërme, rajoni do të ndikohet nga kushtet e qëndrueshme atmosferike fal masave ajrore të ftohta dhe të thata. Në këtë mënyrë moti nesër do të jetë kthjellët në të gjithë territorin, përjashtuar disa vranësira të pakta kalimtare në relievet malore. Por duke filluar nga orët e pasdites mbi vendin ton, do të depërtojnë masa ajrore të paqëndrueshme dhe si rrjedhoi do të nis shtimi gradual i vranësirave deri të dendura. Paqëndrueshmëria do të shoqërohet me reshje shiu të shpeshta, por me intensitet të ulët në zonën e veriut dhe atë qendrore. Në relievet e larta malore, këto reshje me intensitet të ulët do të jenë në formën e dëborës. Temperaturat e ajrit do të pësojnë në rënje të ndjeshme dhe negative në pjesën më të madhe të vendit. Ja si parashikohen temperaturat. Në zonat malore, minus 9 gradë Celsius deri në 4 gradë Celsius. Në zonat e ulëta, minus 6 gradë Celsius deri në 10 gradë Celsius. Në zonat bregdetare, minus 2 gradë Celsius deri në 12 gradë Celsius. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.